Klinti Çolaku. Klint, urime, urime, urime. Faleminderit, faleminderit. Një këngë që do të kërcet dhe do të dëgjohet pa fund. Le të shpresojmë, ky është dhe qëllimi. Ta imponon me lezet atë lëvizjen e trupit kjo këngë. Edhe në trafik mund të shihoni në valët e radios Klan si këngën e Klintit, po ashtu dhe të gjithë artistëve pjesëmarrës në festival. Faleminderit Klint, miru pafshim, gjithë të mirat, faleminderit. Do të kalojmë tek artistja e dytë pikë për sot, e cila daljen e parë në këtë skenë ka patur në kategorinë New Artist. Ishte viti 2016, kur erdi në festival dhe juria e kaloi direkt në kategorinë Big. Erdi si Big edhe dy vitet pasuese dhe rikthehet sërish Mishela Rapo. Wow. Përshëndetje. Po mirë se vjen, mirë se vjen. Mirë se vjen. Si e? Lëre, nuk po komentoj, je rritur pa fund. Ke marrë për masat e një artiste e Big International, jo vetëm nesër. Ndoshta kjo vjen sepse ti nga skena Junior Eurovision, më pas në për festivalin ndërkombëtare në Turqi, në Australi, këtë vit edhe në Gjermani dhe Danimark. Të ardhmen ku e parashikon, brenda apo jashtë? Mendoj se brenda Shqipërisë për t'i ngritur vlerat e Shqipërisë në maksimum. Do mundohem të bëj më të mirën time duke dhuruar muzikë të bukur, duke krijuar këngë të bukura me mesazhe, të cilat do të jenë përgjithmonë në atë murin e muzikës së bukur shqiptare. Çfarë nuk e krahason këtu me një aktivitet jashtë? Kënga Magjike tashmë është festival me një standard shumë lartë dhe për mendimin tim, përderisa unë vi çdo vit në Këngë Magjike, mendoj se është njësoj si festivalet ndërkombëtare. Faleminderit. Më thuaj pak, për çfarë është mirë të jesh anonime dhe për çfarë është mirë të jesh e konfirmuar? E bëj këtë pyetje duke nisur edhe nga titulli i këngës Zonjusha Anonime. Kënga Zonjusha Anonime flet për një temë tjetër. Por për çunë konfirmuar mund ta marr si artiste, si këngëtare, ndërsa anonime janë shumë anonime të tjera që na dëgjojnë nga ekrani, të cilat duhet marrin mesazhin e këngës. Ti si do doje të ishe? Un jam Zonjush Mishela. Atëre, nuk është më anonime, sepse do të këndoj këngën Zonjush Anonime, Mishela Rapo.